Kalaj Rozafa, objekti kryesor turistik në qytetin e Shkodrës, vazhdon të ketë një numër të lartë vizitorësh edhe në muajin tetor. Vizitorët mund të shijojnë arkitekturën, muret mbrojtëse dhe panoramën e bukur që ofron nga lartësia. Këtë të premte Kalaja ishte mbushur me vizitorë të shumtë, shumica të huaj të cilët e vlerësojnë këtë monument historik. Yes, I like it a lot. Yeah. Jam nga Kroacia, kam ardhur guid me një grup turistësh francez. Nuk është hera parë që unë vinë në Shkodër, por hera parë që vizitoj Kalan dhe me të vërtetë që ka shumë bukur. Shkodra është qyteti mi preferuar, impresionues. I'm from Israel. Unë vi nga Izraeli, sa kemi mbërritur në Shkodër dhe vizituam Kalan shumë bukur, hera parë që vizitojmë Shqipërinë. Izrael. Edhe unë jam nga Izraeli, kemi ardhur sot direkt në Shkodër, pamja që të ofron Kalaja nga lartë që nga shumë e këndshme. Nuk munguan as nxënësit e gjimnazeve nga qytetet e Shqipërisë që kishin ardhur ekskursion me shkollat. Por ne nuk është hera e parë, por hera e disat. Por nxënësit po është hera e parë. Por gjithë nxënësit është kuriozitet në fakt që të ndjekin monumentet e kulturës, trashëgiminë tonë. Por këto vim tepër për të vizituar, për të njohur. Kalaja Rozafës është një nga monumentet më të njohura historike në Shqipëri. Kjo kala ka një histori të lashtë që shkon deri në periullat ilire e romake.